Gjykata e apelit pritet të vendosë për fatin e Partisë Demokratike më 3 mars, por ish deputeti Astrid Patozi shpreh dyshimet e tij që një vendim mund të jepet në atë datë. Jam i sigurt që edhe nëse gjykata do të shmendet në kuptimin e kundërt të fjalës dhe t'jap atë vendimin më 3 mars, për cilin unë dyshoj shumë. Gjykata tona nuk marrin vendim as për një deputet të thjesht, e kanë shtyr vendimin për 10 seanca. Për këtë kemi shumë precedent. Drejtësia jonë ka bërë thagma dhe vazhdon të bëjë, nuk çuditem me këtë gjendje, thot Patozi. Më tej ky fundit shprehet se edhe nëse gjykata del me një vendim, kjo nuk do ta zgjidhë krizën brenda Partisë Demokratike. Nëse nuk do të ketë frymë bashkëpunimi mes palëve, ajo që më çudit mua është se palët në PD i kanë sytë e gjykata. Edhe nëse gjykata vendos një ditë, halli i tyre nuk zgjidhet sërish sepse mund të ndodhë si Saranda. Aty kishte një vendim gjyqi, por kjo nuk e pengoi atë që thithte në Air Hotelin. Nëse nuk ka një frymë bashkëpunimi, gjykata nuk ja zgjidh dot hallin. Megjithatë, ky nuk është një problem që të shqetësojë të gjithë shoqërinë tonë. PD ka pjesën e Luanit në opozitë, por nuk është opozita. Ne duhet i lëmë base ju vinë mend pas gati 2 vitesh konflikt. Unë mendoj se po të futet logjika politike, gjithmonë gjendet gjua e përbashkët, thot Patozi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.